Jemi rikthyer në studio tashmë për të informuar mbi një temë që kemi shumë për zemër, sidomos në programin ton Sim Familje, meqense një pjesë të mirë të këtij programi ja dedikojmë produkteve të ndryshme me të cilat gatuajmë dhe ushqehemi çdo ditë, dhe meqense për një pjesë të mirë të ditëve ne jemi mbi të gjitha konsumator. Do ta bëjmë këtë bisedë me drejtorin ekzekutiv të qendrës Alert, zotin Granit Sokolaj. Mirëdita, mirë se erdhët. Mirëdita, mirë se u gjeta. I cili do të na shpjegojë pse është e nevojshme dhe shumë e rëndësishme të flasim mbi sigurinë ushqimore, të jemi të informuar si ç'duhet, të kuptojmë mirë se çfarë kërkojmë në tregjet e mëdha edhe në larmishmërinë e produkteve që gjejmë në këto tregje, edhe të kemi edhe kujdesin për disa elemente për të përzgjedhur produktet më të mira. Përse është e rëndësishme, Granit? Spari është, ne duhet tentojmë atë çfarë konsumatori mundet. Sepse mbi gjitha shëndeti varet edhe nga ushqimi, pa tjetër. Dhe një bisedë që kam pasur një herë me Silva Binon, e kam pyetur nëse me gjithë të raste që thonë tumor, a ka një studim se nga se vjen? Sepse kanë filluar, vërtet janë të dëmshme, duhani, alkoli, ndotja e ajrit e tjera. Por nuk ka një studim të mirëfillë se nga se ndodhë. A mund të ndodhi nga nitratet në produkte ushqimore, a mund të ndodhi nga pesticidet edhe të ndaluara në produkte ushqimore, apo nga mjaft faktorë të tjerë. Kështu që prandaj është e rëndësishme se varet shëndeti jonë, varet jeta jonë. Nëse ne blejmë një produkt i ushqimor, i cili edhe ai duhet jeti sigurt, e blejmë jo çdo ditë, kurse ushqim konsumojmë tre vakte, flasim standardin normal të konsumit, dhe prandaj konsumatorët duhet të jenë të kujdesshëm. Kryesoria është që të drejtohen në vendet kontrolluara, që ka një NIP që janë në objekt kontroli, spari, se nga herë për më duket veja si me qenë stafi AKU-s në të fusatë ndërgjegjësimi, po kjo nuk e zgjidhje tjetër si konsumator, të shmangësh çfarë është në rrugë e pa kontrolluar dhe pa etiketë. Dhe ngjan gati paradoksale, sepse Granit, sepse në ditët në cilat jetojmë, ku shkenca ka bërë përparime galopante, edhe kur mjekësia bashkuar me shkencën synojnë të dyja bashkë përmirësimin e shëndetit të njerëzve dhe rritjen e standardit edhe të jetë gjatësis, ne kemi një shtim të problematikave të shëndetit, sikur se përmëndi së mos me smundjet e këqia edhe fatale. Duket sikur diçka nuk shkon paralel në këtë drejtim. Fatkeqësisht në faqen e Institutit Shëndetit Publik sot nuk ka një raport të detajuar, po as të pa detajuar, do më thënë tjetë diçka e thjesht, që të regoj se sa janë smundje nga ushqime, çfarë lloj smundje është dhe nga se kanë ardhur. Zakonisht shkojnë njerëz që u thonë u helmova, e pyet doktori çfarë ke ngrënë, thotë kam ngrënë një suflaqe në drek, shembull, ai mund ta ketë nga diçka totalisht tjetër. Dhe mjafton me këtë. Dhe prandaj janë edhe institucionet e kontrollit të ushqimeve, siç në Shqipëri është Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, po sigurisht ka pjesë edhe institucione tjera, siç është Instituti i Shëndetit Publik, që ka lidhje me ujin, me cilësinë e ujit e të tjera. Kështu që vërtet shkenca ka ecur, vërtet gjithë përpiqen, por ne jemi akoma shumë larg fatkeqësisht Shqipëria. Edhe progres raporti i Komisionit Evropian i publikuar pak ditë më parë vazhdonte të kishte kapitullin 12, si dhe shumë të tjerë. Në fakt, kapitullin 12, që është siguria ushqimore, veterinaria dhe mbrojtja e bimëve, e nxirrte me probleme, me detyrat pazbatuara edhe nga progres raporti i vitit 2021. Pra, kemi probleme. Jo më larg se sot, kisha një bisedë me një ish kolege në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit, dhe është e frikshme ta thuash, por duhet thonë që akoma ka perime që rezultojnë me pesticide edhe të ndaluara. Kemi një problem shumë të madhë, sepse kyçi për një zinxhir sigurie ushqimore janë laboratorët. Laboratorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit kanë 2 vjet që nuk kryen asnjë analizë mikrobiologjike. Ne i eksportojmë analizat? Kryen jashtë Shqipërisë? Jo, ato që kryen në ISUV, që është Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, i cili se këtu do të dije ka një problem shumë të madhë. Nëse inspektori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit sot merr një produkt, perime, themi, fruta, apo një produkt me origjinë shtazore vezë dhe i çon në ISUV për analizë, përgjigjet vinë mas 5 muajsh, mas 6 muajsh. Kështu që kur dëmet janë bërë. Kur dëmet janë bërë, dhe nëse inspektori shkon merr 3 mostra, do të thotë që janë tonelata të tëra me këtë produkt që ka ardhur në tryezat tona. Kështu që ka një problem shumë të madh në gjithë zinxhirin e mundshëm.
Jo më larg se para dy javësh në programin tim kisha një temë në lidhje me antibiotiket në vezë. Mm-hmm. Shqiptarët janë të prirur drejt produkteve të fshatit, të marrin vezë fshati, të marrin diçka në fshat, qumë fshati etj. Dhe një pjesë e madhe e këtyre vezëve janë me ngarkesa të larta antibiotikësh. Do thotë që fshatari ushqen pulat, nuk janë pulat e oborrit 10, janë ato që në fakt kanë një nipt, janë ferma, që kanë 100, 200 apo 300 copë, dhe këto me vezin nxjerrin në treg, rezultojnë me ngarkesa antibiotikësh. E përdor për të luftuar salmonelën në pul apo në vezë, antibiotikun mbi normat dhe rezulton produkti me ngarkesë. Dhe çfarë rrisjesh paraqet për organizmin e njeriut? Risku është para ti po merr një antibiotik që nuk ke pse ta marrësh dhe e dyta fiton imunitet ndaj antibiotikëve që ti duhet i marrësh kur ti je smur. Mm-hmm. Dhe kur ftohesh, kur je me grip, ti jep mjeku një antibiotik, ai nuk bën më efekt pastaj. Mm-hmm. Do marrësh edhe një tjetër, edhe një tjetër, kështu që mbi ngarkohet trupi. Ndërkohë kishte edhe produkte tjera mbrojtjes, produkte mbrojtjes veterinare që janë të ndaluara të futen në Shqipëri prej 10 vjetësh. Që kemi një tjetër, edhe pesticidet rezultojnë të ka një pjesë pesticideve në fruta dhe perime që janë të ndaluara të importohen në Shqipëri. Edhe në rastin e vezëve dhe këta janë statistika nga ISUV, nuk i kam me hamendësim unë apo me analizat mia, janë email zyrtar, përgjigje zyrtare të tyre, që në një rast është një antibiotik i ndaluar prej 10 vjetësh në Shqipëri. Vërtet është vetëm një rast. Po sigurisht nuk janë marrë gjithë mosat e fermave dhe kush e fut këtë? Sepse duhet gjetur edhe zinxhiri. Kush e solli në Shqipëri? Cili importuesi produkte të mbrojtjes veterinare? Pra gjithë zinxhiri i sigurisë ushqimore në Shqipëri është i kputur, nuk është ka hallka shumë të domosdoshme që janë të lidhura, janë të kputura. Dhe prandaj ne jemi shumë larg asaj që të rrisim një gjatësi nëpërmjet ushqimit. Mm-hmm. Folëm për vezët që mund të paraqesin probleme për mbi ngarkesën antibiotikut, perime. Do ta theksoj jo vezët e stabilimenteve, vezët e fshatit, ato që janë pa etiketa që mund të gjejmë në gjithkund, ose mund të shkojnë edhe një stabiliment i vogël që ka pularit vetën, nëse ka kërkesë tregu, mund të ketë kontrata me këta fermer që i blejnë ve vullën e vet dhe i nxjerrin. Pesticidet tek fruta perimet. Çfarë rrisqesh të tjera mund të ndesh konsumatori shqiptar në treg? Janë të njohur, se të panjohura? Janë të shumta. Në disa analiza produkteve ushqimore ka rezultuar djathi me listeria. Siç ishte alerti i fundit që erdhi nga Italia për një markë sallamesh në Shqipëri, të cilët ishin me listeria, që është një bakter mjaft i rrezikshëm dhe 25% e të prekurve humbasin jetën nga ky. Bakter. Uh-huh. Kështu që është vërtet i rrezikshëm dhe i frikshëm. Në të tilla raste ka pasur në gjath, në atë gjathin e bagjove që e konsiderojmë ne, e marrim gjojë edhe për të mirë, për më të mirë se sa të industrisë. Dhe kanë rezultuar me listeria. Salmonella sigurisht përbën një problem her pas herë në produkte pule, por nuk është risk aq i lartë për shëndetin e konsumatorit. Pesticidet janë ato vraset, sepse në shumë pesticide, një produkt, edhe nëse janë brenda normave të lejuara, ato gjithsesi absorbohen në trupin tonë. Kryesoria në gjithë këtë janë inspektimet dhe cilësia e inspektimit, çfarë kërkon inspektori në një subjekt, dhe më e rëndësishme që është ambitor janë laboratorat. Nëse ne nuk kemi laborator që të nxjerrë në të saktë një analizë dhe në kohë reale, sigurisht çdo gjë tjetër ka marrë fund. Ne nuk mund t'i besojmë me gjithë respektin, me gjithë detyrimin që kanë ligjor, subjekte, ne nuk mund t'ju besojmë gjithmonë atyre. Ata vërtet mund të punojnë mirë, disa shumica të mëdhej që kanë investuar për të mbajtur tregun e vet, për të ruajtur markën brandin. Por nuk mund t'ju besojmë atyre. Janë institucione shtetërore që paguhen nga taksat e shqiptarëve, nga buxheti i shtetit për ta kryer këtë punë. Po, në këtë pikë duket sikur një barrë e madhe për zgjedhjen e produkteve na bie ne si individ, si konsumator. Sa të informuar janë shqiptarët? Fatkesisht janë akoma pak. Në rastin më të mirë, shohin datën e skadencës, nuk lexojnë përbërësit të tjerë në etiketë, të cilët sigurisht ata që janë të deklaruar janë të gjithë të ligjshëm për të përdorur, por ka njerëz që kanë një intolerancë ushqimore, një problem me shëndetin nga një X përbërës e një X produkti. Kështu që spari është leximi në etiketë. Është primar për të pasur përditur çfarë po fut në shtëpi për të ushqyer veten apo fëmijën, familjen. E dyta është t'u largohesh tregjeve të hapura. Unë e them shpesh herë me të qeshur në fakt dhe tingëllon pak banale. Nëse një treg hidrosanitarësh, bidet, sifonet janë të futur në ambiente të mbyllura, të kondicionuara dhe me xham. Ne kemi produkte akoma që shiten rrugë si në mesjet.
produkte që ushqimore. Kështu që një dallim shumë i madh. Konsumatori këtë mund ta zgjidhë, pra të shmangët rrugës dhe veçanërisht për produktet me origjinë shtazore. Tregjet hapura fruta perimesh kanë gjithë botën. Ne kemi akoma tregun e gjithë së gjallë? Ne kemi 33 në Mosgaboj tregje, nëse janë akoma gjitha funksionale, tregjet kafshëve gjalla, të cilat sigurisht janë në gjendje jo të mirë. Unë dikur në 2018 i kam parë nga afër 10 prej tyre, sepse po zbatoja një projekt në atë kohë për monitorimin e tyre. Sigurisht shumica janë tregu i Milotit, për shembull, është i krijuar që 1923 në Mosgaboj. Ka qenë pikëshitje për Shqipërinë atë kohë. Dhe në ato kushte vazhdan. Përveç se atëherë s'ka pas makina që shkojnë derrat apo kafshët tjerë në makina, e njëta balt, e njëti plur, e njëti papastërti, të njëjtat kushte. Kështu që dhe vazhdon të mos të funksionojë till dhe vazhdon të mos ketë asnjë mas ndaj tij. Dhe ne kemi iluzionin që aty mishi është më pa hile ose produktet e ndryshme që tregtohen aty janë më pa hile ose paktën janë më ekonomike. Aty tregtohen kafsh gjalla kryesisht, nga të cilat marrin dyqane të vogla, të cilat mund të jenë edhe diku jashtë kontrolli. Presupozohet që një kafsh mali është e shëndetshme, por nuk mund të jetë e sigurt nëse nuk është e kontrolluar, e matrikulluar, të ketë certifikatën veterinare. Dhe me këto kushte duhet lëvizi dhe lëvizin kafsh në Shqipëri. Pastaj se shkon kjo biseda shkon shumë gjatë, është çështja e transmetimit të smundjeve nga ferma në fermë, nga kafsha në kafsh, pastaj te produkti fundor, ka dhe smundje zoonotike që transmetohen nga kafsha tek njeriu. Pra kjo është histori shumë e gjatë. Por ka 33 në Mosgaboj, nëse janë akoma të hapura të gjitha, tregje kafshë gjalla të licencuara. Tani në gjithë këtë panoramë të vështirë, ku pozicionohet qendra alert dhe si vjen në ndihmë konsumatorit? Së pari, fatkesisht ne jemi në një vend të vogël ku tinje e gjithë. Qoftë prodhues, qoftë tregtar, qoftë importues. Të vinë të thonë, ma kalo mua këtë produktin tim se nuk do ta bëj më me antibiotik. Nuk ka ndodhur kjo, por unë sot po vi këtu nga një seancë gjyqësore e cila u shty në fakt. Ku ne jemi quar, jemi kallëzuar penalisht në prokurita në çështja është gjykatë. Në fakt ajo është përpushim çështje, nuk është thjesht ushtypur efekt mungesës gjyqtarit për angazhime të tjera aty. Por jeni në një situatë ku sigurisht her pas here ndeshesh me probleme. Flas në rasti konkret është për disa analiza akullore që ne ju bëm para 2 vjetësh, akullore të hapura që ne i konsumojmë, dhe rezultuan me enterobakterë me stafilokok. 2 nga 5 të inspektuar të analizuar nga ne na quan në prokurori. Sigurisht nuk na shqetëson sepse ishim vërtet në rregull me gjitha dhe prandaj ajo çështja po mbyllet. Nuk ka arsye për çë ndryshe. Ke probleme me njerëz se nuk kuptojnë, jo vetëm për produkte ushqimore. Kisha një rast sepse kur flasin për mbrojtje konsumatorit, flasin për gjithçka, edhe për këtë tavolinën, nëse RTS ka porositur dhe i ka ardhur siç e ka porositur. Dhe dikush më thoshte kush të paguan ty që më merr mua në telefon, ndërkohë që kishte sjell ankesë një qytetar që kam porositur. Mirakolo. Kam porositur tavolinë, më fal, ishte qytetari huaj. Qytetari i Shqipërisë, por ishte shtetas i huaj. Sa jo kanë ardhur ankesa nga. Po, dhe ai të thotë, kush të paguan ty që merresh ti me mua? Do ta sillesh të çështje. Kështu që ke probleme të tilla sa duash. Ke probleme të tilla që shiko këto janë gjoba që po na bën ti. Vërtet çdo titull duke jetuar edhe në morinë e situatës së mediave online. Çdo titull duket gjob, flas për pjesën e publikimeve ose çdo punë që ti bën, çdo analist sot po na vë gjoba. Meqense ma përmendet të gjej rastin ta them që let vite ju në televizionin publik, një subjekt i vetëm që thot Graniti ka pas një informacion për mua, më ka thonë e kam kështu, si të bëjmë të analizojmë, mos të analizojmë. Nuk dhe një i vetëm. Se ndodhe dhe kjo ndoshta në institucionet tjera që dalin rrjedh informacioni nëse është duke u bërë hetimi për një kompani caktuar. Nëse ti do të jetosh me këtë mënyrë gjobe, patjetër unë kam një problem me produktin tënd, të them e kam, çfarë të bëjmë dhe ti më josh me para mua. E qartë. Kështu që ty nuk të del sot një i vetëm, më fal se po drejtohem. Jo. Nuk del një i vetëm sot që të thotë Graniti dhe të vinë në TVSH ta publikojnë nëse ka një të vetëm. Jam absolutisht i hapur. Jemi pranë një situatë, ka qytetarë që denoncojnë. Për produkte jo ushqimore,
se tani s'dua të shkute nga pjesa e sigurisë ushqimore, për kontrata me kompani telefonike, për internetin e tyre, për modemin që mund të drejtohemi te ju dhe për këtë pjesë? Me shumë kënaqësi, ne me aq kapacitete njerëzore sa i kemi tentuar të zgjidhim, madje kisha vetë një problem me telefonin, me X kompani dhe kisha shkuar në jug dhe më thoshin ke qenë në Greqi, hyrin ato valet, s'po ma zgjidh, thash, unë zgjidh problemet e tjerëve, ti më do ma zgjidhësh të ma zgjidh. Kjo për shaka, ma zgjidhën sigurisht, por ka njerëz që ankohen, janë në numër të pakët, ka njerëz që kanë një pretendim, por që nuk qëndron, sepse duhet ta verifikosh gjithmonë. Nuk mund publikosh asgjë ose ta ndjekësh nëpërmjet institucionit ose me subjektin, nëse dikush nuk ka një kupon tatimor, nuk ka një kontratë me X kompani telefonie, banka apo institucion financiar nga këto institucionet e vogla, që janë jo bankare. Kështu që ankesa ka, janë të ndryshme. Në raport me problemet e sigurisë ushqimore, ankesat janë disi më të paqëndrueshme. Sepse dikush dërgon një video dhe thot, shiko si i fshihet data e skadencës X produkti. Fakt të gjitha produkteve ju fshihet. Nëse ti merr alkool, aceton, kulion, ju fshihet, përveç atyre që janë gdhendura me lazer. Data e skadencës nuk është bërë që ti ta fshish. Data e skadencës është bërë që ai produkt që kur i vendos ai datë, derisa të arrij të konsumatorit, në të gjitha kushtet e ruajtjes, transportit të tjerë, mos zhduket, mos fshihet. Ai nuk është bërë për të fshirë dorë. Dikush thotë që shiko X furr bukë ka bukë me ngjyrë, me ngjyrë me bojë kpucësh, se bën bukën të zezë. Këta janë herëherë edhe çështje konkurrence. E para unë nuk e verifikon dot si qendër, do t'ja bësh ankesën institucioneve shtetërore në këtë rast, por vetëm po ta analizosh, analiza sigurisht kanë kosto shumë dhaja financiare, për ne të paktën. Për institucion shtetërore jo, dhe herëherë nuk qëndrojnë. Ose ka njerëz që mund të mbajnë një produkt, makarona po themi, të hapur 2 muaj në raft dhe pastaj thotë ka zonë miza. X produkt, pra ti dëmton imazhin dhe produktit, edhe marketit ku e ke bler, ku e ka bler ai, ndërkohë që ai s'ka një kupon tatimor që ta vërtetoj ku e ka bler. Kështu që janë disa që nuk i verifikon dot, janë të paqëndrueshme, siç ka edhe të sakta patjetër. Përse i takon sigurisë ushqimore, shpeshherë është edhe vështirë që të faktosh një dëm të shkaktuar, duke qenë se një produkt problematikën e tij do ta shfaqet, siç tham, në harkun kohor të shumë viteve. Në shumë raste po, ka raste që e shfaq më një herë, kur janë raste helmimit, po janë të dukshme. Po dhe në atë rast me të gjitha problematikat shëndetësore që qarkullojnë, njerëz të Covidi, pra ti mund të kesh një shqetësim. Është si e vështirë. Po, është pak e vështirë, kështu që ajo që më bën mua përshtypje është për shembull në jashtë Shqipërisë, më ndodhi, po lexoja vetëm para pak ditësh një rast në Itali që vetë kompania kishte tërhequr një lot të caktuar të djathit gorgonzola sepse kishte pasur një problem me sigurinë ushqimore. Këtu ndodh që ti denoncë doli para pak kohësh gjithashtu problematika e salciteve po X dhe u mbyll çështja duke thënë që janë të rregullta. Shqipëria funksionon pak ndryshe fatkeqësisht, por të gjitha kompanive mund të ndodhe një problem. Ju ka ndodhur kompanisë Mars, unë po përmend emra, nuk është reklam as antireklam sepse është lajm që e ka marrë vesh gjithë bota, kur i ndodh Marsit, që është kompani ndërkombëtare globale. Kur i ndodh Ferreros me vezit Kinder, sigurisht që çdo kompani mund të ndodhe. Ju ka ndodhur kompanive shqiptare. Rëndësi ka që kompania. Jo, ne nuk na ndodh pra, po them. Jo, ne nuk na ndodh me tona. Kishte një rast pranverën e vitit kaluar, mos gaboj, me një kompani jo në Tiranë, produkte qumshti. Por nuk e di se si ta interpretoj si u bë publik ai lajm. Por e vërtet ishte në fakt, ishte kontaminim, ishte një problem i linjës prodhimit dhe ata nuk e dinin për moment. Ata e kishin quar për vetë kontrol, për analizë, sepse ju duhej për eksport. Nuk po mendonin për ne. Kompanive, pra produkteve që edhe importohen, ju ndodhin. Her pas herë ne kemi alerte, vjen nga RASFI, që vinë. Problemi është sa je në gjendjes ti si shtet të marrësh masa për të hequr nga tregu. Në rastin e salamave X, të cilat çuditërisht nuk ishin në faqen e RASF, të përfshirë Shqipërinë si vend distribucioni, në faqen zyrtare të RASF. Pra palen nga namin. Nuk janë as sot. Dhe kishte një numër pafund lotesh. Ne konsumatori si do ta marrë vesh nëse e gjen atë në cili lot është, se nuk ishte gjithë sasia, gjithë produkti. Si do ta gjesh? Do shkosh me letër A4 të printuar, të shofësh do blekte salçiçe dhe a është në këtë listë apo nuk është? Kështu që ato nuk hoqen asnjëherë nga tregu gjitha. Sigurisht, këtu më pas doli, në fakt ka dhe i keq interpretim, nuk ka pas një komunikim zyrtar nga AKU, jo. Dhe jo për ta mbrojtur e fare,
Biles kam qenë një studio tjetër, një herësh me drejtoresh në AKU-s, dhe unë thirja ime është që konsumatorët mos i blejnë derisa të hiqen gjitha nga tregu, dhe AKU të dalim një tjetër njoftim zyrtar që mund të vazhdoni të blini. Atëherë ishte përgjegjësia e saj. Ai ishte deklaruar në media që është hequr nga tregu e tjera tjera. Qoftë është hequr nga tregu nga distributori zyrtar, po të gjitha ata që importojnë produkte ushqimore nga Italia, kanë të drejtë ata të marrin të blejnë. Kanë rrjetin e tyre të marketeve, gjej një parti malli të lirë dhe e sjellin. Kush i ka verifikuar këto? Në veri, Kosovë, Has, Kukës blejnë masivisht në Tropoj. Dibra blejnë masivisht në Maqedoni. Dhe në qoftë se këta i marrin këto produkte për marketet e tyre, kush i ka kontrolluar? Nuk janë fare në listën e zyrtarë të importuesve shqiptar. Që ato duhet të ishin hequr gjitha nga tregu në gjithë Shqipërinë, më pas të rifillonte. Me gjithë keqardhjen për subjektin, sepse ai pretendon të si ja kanë bërë me qëllim. Megjithatë, kjo nuk është puna jonë, është institucionet shtetërore na japin garancinë. Ganit, padisë po imagjinoj tani konsumatorin shqiptar që del në mëngjes me atë macin e mineraleve në e nitratit, e asaj në fruta perime, pastaj shkon me këtë letrën A4 në, pastaj futet në Google dhe lexon studimet më të fundit mbi elementët e dëmshëm për shëndetin që të mos jenë të përmbajtura në etiketat e produkteve që ai do të blej, kur ti institucionet përkatëse praktikisht duhet të bëjnë të të ndihmojnë ose të ta lecojnë paketën në këtë drejtim, se përndryshe ne nuk do dim as këtë votoj. I më bi më thot o babi me ty s'hat asgjë. Se unë them kujdes të shija dhe lecoja te. Çfarë ke kujdes kur shkon në supermarket? Çfarë, domethënë cila është mënyra jote e të blerit? Shiko, unë nga një herë ndeja dhe ne jemi si puna e hoxhës, bëj si themun, mos bëj si bëj. Patjetër. Por patjetër që unë produkte shtazore në market nuk blej. Një. Të hapura. Produkte shtazore në market të hapura jo. Salcat e kosit, nëse themi salc kosit, thotë vetëm kaq që ka një enë e blej me kilogram. Unë nuk e blej sepse ne nuk e dimë që ka vaj palme, ajo ka brenda vaj palme. Okej. Kemi salcat tani kanë filluar të vendosin etiketën. Po. Me të shkruar me dorë marketi, gjithsesi, po është ajo e njëjta është, e ka të deklaruar vaj bimor, po nuk e lexojnë fare shqiptarët. Fare salc kosi thotë ajo dhe e mbush atë. Megjithatë unë nëse preferoj ta marr një salc kosi, preferoj ta marr të industrisë. Okej. Sepse ka kaluar vërtet një filtr shumë më të madh kontrolli e para, që ka vaj palme, sigurisht që ka, por e ka të deklaruar. 10% thot ai, shpresoj ta kenë 10. Ndërsa në atë që e blen pa etiketë nuk e di fare sa ka, mund të jetë 50%. Mund të kesh mozzarella që fatkesish ne ham masivisht në pizza, që nuk ka kaluar fare nga buallica, jo, por as nga lopa, qumshi lopës, është i bërë me kazein, që është protein qumshi dhe vaj palme. Ka stabilimente në Shqipëri që prodhojnë kazein, mozzarella, po i them, sa s'do të quhet mozzarella, që dhe ne nuk e dim ku e marrim atë. Pa e marrim në pizza. Ne marrim aty në ushqime ku përdoret mozzarella dhe ne nuk e shohim çfarë problem. Pra në market sigurisht aty do blesh produkte më origjinë shtazore patjetër. Spari është detyrë marketit të ketë etiketuara. Nëse mua më thotë djallë Bagjoje Delvinës më ka thonë asgjë. Kështu që unë preferoj të marr me etiketë. Absolutisht. Flas për produkt gjithmonë me origjinë shtazore. Pjesa e produkteve jo shtazore, makarona, orizi, e tjera janë tjetër çështje, pastaj që risku është shumë i ulët. Produktet e frigoriferit, se kemi sot në frigorifer nuk gjejmë vetëm vezë dhe qumësht, po në ngrirje më pas kemi zarzavate zakonisht, rumra të ndryshme. Zarzavate zakonisht. Shiko, ato pastaj hyn te çështja e nutricionit, nëse të bëjnë mirë ti konsumosh ato që janë ngrirë apo jo. Okay. Rëndësishme është që të jenë për të sigurta, pra pjesa e sigurisë ushqimore. Sepse pastaj nëse kush është më e mirë kjo apo ajo është çështje nutricioni. Megjithatë un jam gjithmonë për të freskët dhe jam gjithmonë për slow food. Fast food. Fruta perimet në supermarket apo në tregun? Jo, edhe në treg të hapur, sepse edhe në supermarket shumicën i ke jashtë, para supermarketeve. Ne nuk kemi çdo ditë afër supermarketin që shkojmë aty ku janë brenda. Sigurisht do ishte më mirë aty, siç ka supermarkete që edhe i importojnë të freskëta, i ruajnë të freskëta dhe i shesin po të freskëta brenda në ambientet e tyre, por kryesisht jashtë, patjetër. Dhe kjo është fatkesi për gjithë ne, sepse ne nuk e dim, ne nuk kemi gjendje ta zgjidhim atë. Edhe nëse është në supermarket brenda, ne nuk zgjidhim dot nëse ka pesticide apo jo. Është e pamundur. Brenda apo jashtë normave se që kanë pesticide çdo produkt që është i rritur në natyrë, pra që është në mënyrë të egër, po i kultivuar, patjetër që ka pesticide.
Mirë, shpresoj të kemi ngritur pak alertin, alarmin. Ai sa mundën njerëzit të dhejnë aty ku janë kontroluar dhe të kenë etiket. Edhe tek të besuarit. Ajo të këtë të besuar pasaj është edhe më mirë, po jo gjithmonë e kemi edhe shansin për t'i blerë, se s'mundemi. Edhe ta ngrem pak më shumë nivelin edhe standartin e pretendimit për te datës e skadencës. Nuk mjafton që një produkt të ketë datën e skadencës të ekspozuar mirë, duhet edhe të kontrollojmë të etiketa, gjithë etiketën ka garanci për shëndetin e njerëzve, sepse thash, ka përbërës të ati produktit, të liqën për të përdorur, janë edhe deklaruar, po që njerëzit kanë probleme me shëndetin nga ato. Nuk përbën as shqetësim fare, nëse shteja në gjath, nëse është i deklaruar, sepse nëse s'është është mashtrim pasaj, por ka njerëz që kanë intolerancë ushqimore nga nëse shteja. Nuk e duan. E qartë. Kështu që dhe ti s'mund të blesh 1 kg gjallë 10.000 lekë të vjetra, kur është i përbërë me një sistem, sigurisht do të jetë 4 apo 5.000 apo 3.000. Granit Sokolaj, drejtor ekzekutiv i Qendrës Alert, shumë faleminderit për të gjitha informacionet. Doja vetëm një info të shkurtër se më kujtuan fal. Një nga mashtrimet më të mëdha sot, në tregun tonë është mjalti. Ah, sa bukur. Meqense është sasia, meqense është edhe për yllat që janë vjel bletë 2 herë, 3 herë etj etj. Pra ne kemi gjithë Shqipërinë mjalt, po ta shihni rrugëve, është njëti, gjithë njëti formacion, njëta ngjyrë etj etj. Kështu që ky është mashtrimi më i madh e para, që nuk është mjalt i gjithë i kaluar nga bleta, sigurisht mund të ketë edhe glukozë, mund të ketë edhe mjalt industrial të prodhuar që përdoret në industri, sigurisht, në industrinë e ëmbëlsirave kryesisht, por që e përzihen për shkak të çmimit. Dhe e dyta ka shumë antibiotik. Nga informacionet që kam nga ISUF, nga Instituti i Sigurisë Ushqimore, mjalti ka një ngarkesë shumë klart antibiotikash. Shumica e mjaltit në Shqipëri, jo gjithë. Ai tregtuar në mund të jetë edhe ai në rrugës për shembull, ndodh edhe ai me etiketë. Edhe ai me etiketë. Ky morall, ai që është masivisht rrugëve ose jo vetëm rrugëve, edhe nëse un e blej te ty një njerëmi në Korçër se ku diun kukës apo tropoj. Mund të ndodhi sepse bletet mjekohen me antibiotik kur janë smurë. Kështu që edhe mjalti është një problem shumë i madh dhe ai duhet blej vërtet te njerëzit besuar. Nëse nuk e blen të industrisë, jo të industrisë, të kompanive që është me tiket, du të blesh të njerëz të besuar. Ndryshe është e pa mundur, nuk po flasim nëse ka përqinë e shëgjerja, që është e mashtrimja e, flasim për pjesën antibiotive që është risk më i lartë. Pa të mirësirë si vjetë ka ulli plot dhe, sepse edhe vaj ullirit është një nga produkte që mashtrot më shumë me te, pa. Për si vjetë ka ulli plot dhe zbesojt kënë nevoj për mashtrim. Keni një detyrë shumë të rëndë për të përzgjedhur produktet më të shëndetshme dhe më të sigurta në përtryezat tuaja. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Kënaqësi.